Mbi masat e vendosura nga Trupi Koordinues Nacional për Sëmundje Infektive për Mbrojtjen nga COVID-19 ka reaguar edhe Biznis Klub Anamalit. Në këtë periudhë krize të shkaktuar nga pandemia, BKA në emër të gjithë afaristëve në komunën e Ulqinit u ka dërguar institucioneve lokale dhe atyre shtetërore shkresa në të cilat u kërkojnë që të marrin masa për stabilizimin e gjendjes financiare dhe ruajtjen e fuqisë punëtore. Kështu bëri të ditur për televizionin të UTA, kryetari kësaj organizate, Kabil Kurti. Ne, më së shumti, na ka bërë të vëmë në pikpyetje biznesin dhe ekzistencën e një numri të madh të afaristave, duke u bazu në situatën. Dhe ne e përballum një mbyllje të ashtu quajtur dy mujorëshe e cila kanë në gjithë territorin e Malit të Zi, ku ne si afarista, po njëherit edhe qytetarët dhe punëtorët cilët punojnë në sektorin privat apo publik, kanë mundu që të qëndrojnë duke i konsumu ato kursimet që i kanë pas për një pjesë dhe e kanë përballu duke e paramendu që do të na vinë sezoni. Por sezoni dështoj në tërsi, jo pjesërisht, por në tërsi, shto që me paralajmërimin apo me vurjen në fuqi të masave të fundit të cilat janë bërë për mbylljen e objekteve afariste, siç janë kafenet apo restorantet, dhe restorantet erdhim në pikpyetje jo që ta binë vetëm afarizmin, por ne mendojmë ne afarista që do ndikojë edhe negativisht edhe në mënyrën psikologjike të qytetarëve. Ne kemi bërë takimet her pas hershme, duke me të gjithë bizneset në komunën e Ulqinit. Njëherit kemi dhe kontakte me MBA Montenegro Business Alliance, e cila ishtë në nivel më të lartë, dhe kena ardhë në një përfundim që të bëjmë një shkres për me mujtë me e gjithë paka shumë situatën edhe të ndalim nga kjo situatë, por me ndihmen e të gjithë institucionet të cilët neve në rathojnë. Ne i kemi bërë shkres kryetarit komunës, sekretariatit për financa, që të bëjë shqyrtimin për sa do pak, me 1% të bëjë ulljen e taksave komunale, si që janë për objektet e përkohshme, si që janë për të reklama, tatimet e patunshmënisë, pasi që një pjesë e madhe të lokaleve, të objekteve, afariste kanë marrë tarasat për të shfrytëzuar, ato faktikisht janë kënë të mbyllura, dhe taksat komunale ka afaristat kanë qenë të detyruar që ti bëjnë pagesat, ndoshta me shtyrje apo me ndoshta e kanë bërë që ti paguën më vonë, por megjithatë duan të paguën. Duke pas parasysh ne kemi bërë edhe ujin, tash duhet të inkuadrohemi të gjithë institucionet publike. Duhet të inkuadrohemi të gjithë që të japim sa të pak një dorë, jo për hir të afaristit, por për hir të afarizmit i cili ne punësojmë një numër të madh të fuqisë punëtore. Dhe ato një pjesë e madhe, do të dikun rreth 50% e qytetarëve të Ulqinit, apo mund të themi edhe në përgjithësi, janë të ngarkuar me kredite. Dhe sikur ne të ndërpresim rrogat apo të nxjerrim nga puna, ato paka shumë, jo që nuk kanë mundësi që të paguajnë kiste në kredite, po ata s'kanë me pas mundësi edhe të ekzistojnë, që nxjerrin kafshatin bukën e gojës, se nuk janë do të ardhurë ku me ditë astronomike në sektorin privat, po edhe publik, si në përgjithësi, dhe kem kërku që të gjithë të institucione, si që janë edhe nga ujësielësi, kem kërku jo që të na ullet metra kupë, edhe, por që të ullet 1% jo përveç sektorit privat, por në të gjithë qytetarët e Ulqinit. Përveç ujësiesit i kem kërkuar dhe veprimtarisë komunale për mbeturinat apo bërllogun, agjensionet për mobilje, telefone që i përdorim, rrjetet komunikative. I kem kërkesa e Ministrisë për Financa dhe Ekonomi për subvencionimin e rrogave, kontributeve, diçka pak, nuk është e thanon që tjetë ajo të zvoglohen një pjesë tatimeve, taksave cilët i kem nga tjem të obligum ne si afaristët i paguim. I kem që kërkes këshillit nacional koordinus
në katesi, që? Për rishqyrtimin e mbylljes lokaleve dhe të shkollave. Për arsye se këtu nuk e ka prek vetëm lokalet, këtu ka prek komplet afarizmin e bujqësisë, afarizmin e tregtisë. Kjo është e gjitha ne si afarizë për ta mbrojtur. Normalisht edhe ato restorante lokale, edhe ato kanë fuqi punëtore. Çfarë rimbursimi bëhet? Gjermët tani janë marrë disa përgjigje në të cilat thuhet se do të shqyrtojnë kërkesat e tyre, thot Kurti. Pe gjitha këtyre që i kene, kanë qenë shumë konkret, në kanë këthy përgjigje këto institucionet tjera, si që janë për shemu elektrodistribucioni, e cila është elektroekonomia, në kanë këthy përgjigje që do të shqyrtojmë, telefonit, Ministria Financa në kanë këthy përgjigje, që do të paraqesim edhe Këshilli Nacional Koordinues, edhe aty në i kemë që, ftesë e thirjet, apo kërkesën për të ashtu qujtur, për të konsultojnë se çfarë zgjidhje mund të japim këtij drejtim. Biznis kluba në Amalit i bën thirrje shtabit emergjent të komunës Ulqinit që të dalin çdo ditë me shifra reale të personave të infektuar dhe të atyre të shëruar nga COVID-19 në komunën e Ulqinit. Unë kërkoj nga shtabi emergjent i komunës për çarsy ai nuk mblidhet për çdo ditë dhe të jap së bashku me një përfaqësues nga shtëpia e shëndetit, i cili i ka të gjitha të dhënat, sa persona janë marrë analizat, sa persona kanë dalë të infektuar, sa janë të mbyllur në shtëpia, sa janë të dërguar në spitale, për çfarë na duhet ndjekim televizionin e Malit të Zi në orën ta qymë mas orës 5. Për çfarë nuk del një nga shtabi këtu edhe thotë, ka që kena të shërum, edhe tjena me masat me numrat të saktë, jo me hamenje. Të shtu del 20 vetë janë infektu, janë marë analizat para 4-5 ditve, dhe mas 5 ditve merën 100 apo 1000 analiza, edhe vinë pytja janë në 125 të infektum edhe bëhat një bau. Po mas harrojmë se merën aty në 5 ditve janë shëru 25 apo 30. Edhe nuk e mytën këtë balansin, nuk e vim në pytje ne që të vim nga Këshilli Koordinues Nacional edhe të bin vendimet ato ekspertat që Ulqini duhet të mbyllet. Jo, mund të jetë kjo, por unë ne kërkojmë Biznis Kluba Anamalit dhe të gjitha faristat, kërkojmë shtabi, emergjent, të dalë me deklarata për çdo ditë me një person nga sektori i mjekësisë. Na kena, nuk është të thonë që dalë drejtori i shtëpisë shëndetit, por le dalë një përfaqësues i tyre, i cili është për këto smundjet virusale, e cilin e cakton në shtëpia e shëndetit. Kjo është e gjitha që ne në kundrejt informimit të sakt, cilet ne, apo mos azhurimit, apo mos punës të cilet janë të caktuar njerëzit në komunë të Ulqinit, nuk i kryen obligimet e tyre. Apo hajde burat gjithë bashku, mos ta bëjmë këtë punë, çfarë na ndodh nesër? Dhe kjo është, dhe ne i kemi bërë thirrje dhe këtij organi që ato të jenë më vigjilent dhe të jenë më informatis, më informatik dhe të japin informata më sakta për ne qytetarët e Ulqinit. Sidomos ne kemi mjaft kena televizionin të UTA, kena radio të ndryshme, kena portalet cilit rrim për ditë duke i ndjekur, kena mjetë vesh në asë një informat nga asë nga kryetari komunës, asë nga kryetarja e emergjencës, si që kërkoj falje që du të përmendin zonja Hatixhe Gjoni, apo drejtori i cili del me një deklarat mas një muj ditëve dhe të jenë shëru 50 e sa vetë. Po ku ishe dhe i dje? Ku ishe para se umbyllen këto? Me këto? Ata është duhet dhe dalë në me deklarata, jo. Duhet i bëjë thirje, ne si afarista, ju lutem, të gjithë së bashku mund t'i dalim monë, se e pruten afarizmin qytetarët e Ulqinit përveç që për i smujmë nga xhepi, nga ana financiare, për i smujmë edhe nga ana psiqike. Vonesa rezultateve të testimit për COVID-19 nga njëra anë, mos informimi për personat të shëruar nga ana tjetër, janë dy nga faktorët kryesor që Ulqini aktualisht është në këtë situatë, shprehen nga BKA.